ku shi ka fryer buzët këtë herë dhe për këpëthuat se është lesbike. Këto i shohim në rubrikën tonë e vërtet e pavërtet. Modelja një orë shqiptare së fundmi dhe këngëtarja Fildane Zeneli kanë nxitur spekulime lidhur me seksualitetin e saj, thuhet se është lesbike. Kjo nuk është as pak e vërtet. Viki ka hedhur poshtë spekulimet se ajo është lesbike, duke shkruar në rrjetin social Facebook. Është menduri të lexosh që mediat përhapin tregime të rëma për mua, duke thënë se jam lesbike. Ata e kanë humbur mendjen dhe seriozisht duhet të mësojnë të lexojnë anglisht në mënyrën e duhur. Nuk jam lesbike, le ta sqarojnë këtë. Në edicionet e kaluara ju kemi bërë të ditur që Argentina Ramosaj po përjeton një lidhje dashurie. E kjo është plotësisht e vërtet. Argentina Ramosaj tashmë është pare shoqëruar, së fundmi me Armen Gashin, një djalosh i cili njihet si parukier profesionist. Çifti si duket tashmë kanë bërë publike lidhjen e tyre, ku sipas burimeve të privez, ditë më parë i dashuri i Argentinës, Armen Gashi, festoi ditën e tij në një nga klubet e Prishtinës, e aty prezente ishte edhe këngëtarja Ramosaj. A është e vërtet që këngëtarja Genta Ismaili ka bërë ndërhyrje estetike për të fryrë buzët? E kjo nuk është as pak e vërtet. Pas spekulimeve që janë shkruar në portale të Shqipërisë se Genta ka fryrë buzët, Privé ka kontaktuar këngëtaren ku në një bisedë telefonike ka demantuar këto fjalë, duke thënë që nuk kanë bërë asnjë ndërhyrje në buzë dhe janë mëse natyrale, e kur do t'i bëj, jeni të parët që do t'i bëj të ditur.